Gjëmat, Islami po luftohet në mënyra të ndryshme. Vetë për e shohim. Me mënyra të betejave të hapura, duke i mbytur muslimanët, duke derdhë gjak mbi ta, duke masakruar pleq e gra, duke i mbytur fëmijën, duke ju uzurpuar tokët e tyre me dhunë. Kurse në disa vende po luftohet në mënyrë demokratike. Islami ashtu po luftohet, duke thënë se liria e të shprehuri ju lejohet atyre të flasin çfarë dojnë për muslimanët, për fejen e tyre. Sa dojnë flasin dhe çfarë dojnë flasin, ata janë islamofobë të cilët vazhdimisht derdhin helm nga gojët e tyre për islamin dhe muslimanët. Këta dalin e shajnë e ofendojnë fejen, Resulullahun, Allahun, muslimanët. Askush nuk ndikon të ata. Flasin atë që nuk është e vërtetë. Përsëri askush nuk i ndalon ata. Flasin në mënyrë demokratike e janë lejuar atyre të flasin për Islamin dhe muslimanët dhe ata janë të lirë, kurse kur flasin muslimanët, përsëri sulmojnë muslimanët në mënyrë demokratike, duke na etiketuar si musliman fundamental, radikal. Na fusin të gjithë në një tezë dhe të gjithë na bëjnë në atë rang, duke thënë se muslimanët janë radikal, fundamental. Kurse në shumë herë ndodh që na luftojnë në media, me analiza, me gazetarë, flasin njerëz të zbrazët në fe, nuk kanë lidhje të flasin për fenë e Allahut, por edhe atyve i del përgjithse të flasin për muslimanët dhe islamin. Flet, kur është çështja për terrorista, është të flasish në mod, të flasësh sa të donë, askush nuk të dënon, asnjë ligj nuk të ka.